Takumi episode pes octubo tunun tiriri tiriri Halloween. Dhe kështu të shohim se si do të kalojmë sot, dje kemi pas Halloween Home Tour 2016 dhe shpresoj që do t'ju pëlqejë dhe do ta shikoni shumë. Kurse sot, nga sot po fillojmë edhe tamam My Halloween dhe kështu e ashtu e kështu. Të shohim se si po kalojmë dhe se si po ja bëjmë me sot. Unë nuk e dija do të shkojmë a ju, është sot e Marte, tre, mërkure, dhe të shuam im kështu se si do të kalojmë edhe sot. Pra pa më mërku, po vazhdojmë. Akoma nuk i dheza dritat, edhe pse është ora gati 11 apo 12 ora e ditës, por që e lash kështu të sot një herë, që gjatë ditës mës me hargjit. Rrim, kështu që vazhdojmë të shumë. Ma nuk e kom vendus këto me lo, dhe më të kështu që po shkojmë pusht edhe për shumë me qitë me lo këto për september. Edhe nëse është ajo e mirë, atëhere këto mu nuk do të ashini se e kom për oktober ato që do të vendusim. Ja ku i kom këto do qëkullada që i pruni hola sot Raffaello edhe nuk përdi a mi vendus këto do me thonë të Happy Candy apo ju kështut. Kisja, kështot, do me thëmë, edhe mi alë ndosë këto kështot, të në thëmë të Rafaelot, të vukla, këto, se me lullë, mi alë ndosë kështot. Happy Candy! Jo, me pije, kjo se jo, e në krejtë më staj. Po shumë, unë e qëtu telefoni, po për, shiko do të abojmë, zot, një pjekurin, prej specave të djekst. Dhe shiko se sa e mirë kjo pjekurina këtu që e kam prej diso, e da me marinua me bo me këto gjona, edhe me shti me pjekën furt, kështot me patate, anash, kështot një super shumë e mirë. Kurse këtu kemi gështuja të zira, në shikon, i kam vru gjithë këtu, dhe më thonë shumë, dhe më thonë janë të zira, dhe vetëm mingrën shumë të mija tani gështuja për tetor, për Halloween, për festën dhe oktober është kështot pra. Qëtu, së shpeca të djeksta, si qili, dhe kam fyti pitune. Këtu disa fora, liria, bliria, cajen, këtu dhe më thonë, dot. Kurse, këtu po shumë lule lakërën, që pas kam ble për me bo sup ose me perime në furë, apo edhe këtu, po shumë brokoli, shiko se sa të mira kështët, këtu kanë, dhe shiko, edhe këtu, lule lakra, super. Kurse këtu, shiko, ora. Në shumë, të këtu. Edhe tani të anë orat nësë shumë edhe ishin të mira super që kësë sa bukur për të këtë kurse këtu më fyqe dhe për shumë qokolat e shkrir në thonë për shumë shlag krema my day në më thonë shumë shlag krema pas të e këtu për shumë edhe mozzarella që kjo kjo mozzarella sa e mirë kështë e bardë dhe e këndshme si dhe posh edhe hopla këtu të ëmbël tani këtu që kam bërë sot pazarin e kështët e pitë për pite dhe me thonë këtu pitë për me marru ndë një kek apo ndë një diqka shumë të mira janë si dhe këtu kiflet këtu me vishnje dhe me thonë shiko kimi edhe me djath ose me tëm kështut me vishnje po mdo këto janë me vishnje kifle të ngrira dhe me thonë ishti në fur edhe i bën taman o përshin sa të bukra janë taman ta, kifle për mëngjes, për morning se këtu janë baba im që është duke punu me këtu
albume si këtu të stamp, do më thonë stamp album, do më thonë shiko, se sa e mirë është dhe sa interesantë, nuk ka vetëm të pse formati kështët për mi vendosë të sa të bukura janë, si dhe edhe kjo tjetra është këtu, shiko, se cila e ka e fletën e vete, për mi vendosë këtu, shumë interesante, ups, me nëzi piqeli, kështët, në dhe nëshe, se cila e ka fletën e vetë. Kështu, të më thënë ka edhe këtu pjatë tulifare, edhe këtu, më thënë këj po punon këtu, edhe me këtu, kështu tjera. Interesant që ka pjatë të mbrenda këtu. Edhe kjo është, që ka stamp album, nuk e di a ka mbrenda apo ju, po, të paska, po, nuk po du mi tregu, kështu që jahu. Ky teturi që na ka marrë mirë dhe po rim akoma në balkon është me të vërtetë ngrohtë, është kaltërt, kaltërt, kaltërt. Nuk ka rre, kështu që ndoshta prishë dikur më vonë, jo sot po ndonjë ka fundi i teturit gjithmonë i mi menzimje qëndrore, do më thonë me ngrohtë që duhet me. Por njëherë jo, njëherë kemi super mirë, kështu që të shojmë, se që po bojmë. E me bli diçka deri në Dugoj, edhe me bli një pitar për me ungër bukë, kështu që të shohim se që po bëjmë tjetër. Zo, kur po duket edhe ditën kështu vetëm me këtu pak këtu drita, dhe me thonë, kur po jenë kështu sa bukur, tamam, një qytetë e frikshme kështu, nuk kjo, kam pëlqen, shumë kam pëlqen, dhe thonë, shkës sa bukur po duket kështu, me lakuricat, super. Do me thonë, dritat kërë për dhezim për fillimin, dritat për bojmë pak ma interesante dhe ma bukur kështët këtë pjesën këtu, edhe këtë pjesën këtu, këtu më bërenda. Super. Ja, ku e murën sot e blin një blinder, do me thonë, shiko, një blinder për me bu këtu supat, për me bu, do me thonë, brown, kështët shumë e bukur blinder në gjyri sarit, dhe është të mamë fantastike për me bu supat të ndryshme tani. Ja, dhe supa ku është duke u bërë me brokoli, lule lakën, karot, patate, e të gjitha të mira. Kështët shiko. Ka tu ka busi ato në për kur so e mirë. Shiko si çfarë cupe e mishit. Fantastike. Tani pas ushqimit, pas atij mishi të këndshëm që i është bërë një fest në vete i shkon mishi. Po të me dojë pak me hecën edhe me shku dhe një vetë shërpim në i të cëmë e këqyri diqka qa ka, qa s'ka edhe me bli ju kifle kështu për mëngjez, ju diqka ose edhe diqka për trick and treat edhe për Halloween të këqyri. Me që tani ka fillu Oktober dhe të këshyrim a këmi diçka a jo. Kështu që të shohim, edhe kjo do tjetë një video e gjatë e mirë. Këtu dhe kemi marrë diçka kështu të me lirim sana tani që kanë ditë lindje. Këta i mulla këtu. Shkjo se që kam po knina sa interesa kështu. No, se ma na o që të vendarim edhe me këqyrë diçka do kiksa për dojna me këqyrë. Mora qëtu, edhe qëtu kiksa, i mora muslim. Friktan i mora me rosh këtu, si atë dhe që kanë qenë me... kjo me rosh, kjo me qokolat. Edhe një romans, edhe një smoki kështu të diçka. Edhe kjo keksa me këtë tablën e vete që po vishin komplet kështu, si dhe një sok ACE kështu dhe këto kështu.
se mamaja ime kom shkon në një udhtim dhe i ka marr këtu eti shtapiqa shumë interesante dhe këtu zemra çokolada me strawberry shumë të mira, si dhe i ka marr këtu crackers shumë interesant dhe shumë të mira janë, si dhe e ka marr një ujë glina me limon shumë freskuese, si dhe ka marr një eko këtu frut sok, shko sa e mirë, sok me këtu me qërshia. Shko këtu janë, ato që do të merë me veti për gjithë ditën në një udhtim. Ishte një shopping tjetër që e pun, do më thonë pak ma ti për kështët për mingronë në gjithka për shtëpi, por nuk ju tregoa, kështu që unë i mora dhe ekstra këtu si gjithmonë që i marë ishin nga 16 cent në 14 cent, do më thonë i mora 2, i mora 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dhe ishin 14 cent dhe shumë të mira. Unë i hoktu për mëngjat. Kështu që me kaq edhe për përfundojmë videon dhe shihemi me të gjashtin, apo me të tani të këqyrim me të katërtin, Halloween, e peste, me të gjashtin të ajtën shihemi. Kjo është edhe gjithë ajo video sa kombu edhe për sot me pestin. Kështu që kemi fillu dhe oktobri ka fillu, Halloweeni dhe të muaj i Halloweenit ka fillu dhe kështu tani po përgatitemi dhe nga dalë për trick and treat me gjitha tu dhurata që i kemi dhe që po i bojmë këtu në këtë sportën këtu dhe kështu prom, kjo ishte e tëra dhe shpesoj që ju ka pëlqy edhe sot shihemi nesër me të gjashtin, të shohim se qa kemi ndo një gjë tjetër kështu, sekonisht, si mbas edhe ditës dhe kohës. Sa më shumë që po i afrohemi Halloweenin, aq më tepër bëhet edhe më interesant edhe në për e shërbime toma akoma nuk kam vendosur, nuk e di pse, por të shohim, a do të mund të tregojnë dhe njëherë një ditë Halloween shopping apo Halloween decor në përveç shërbime kështët. Të shohim, që fjë që i pëlqeni videot e mija, bëni like dhe bëni subscribe për me pa të gjitha videot e mija në kanalin tim në Alexander Video dhe kjo është muaj i Halloweenit dhe jemi për Halloween duke gjëru për vlogtober. Kështu që kjo ishte pra tung dhe shihemi nesër me 6 oktober dhe të shohim se qa kemi ndonjë gjë tjetër. Tung tung edhe njëherë dhe tomorrow!